A të kujtohet qita njerëz që në arë, qysh ju ndokë, çka kanë pas kështu karakteristike? Valla, mu më kanë ndokën një konë do farë vjesht, bile njoni e konë fort i shkurt. I shkurt, edhe tash një njoni pja tjeshit, se njoni jarë piqa tjeshit, kishte të orë si knej. Ky tjetri i bërtiti, me veç qitë fjalë që kom një, do të kuptohet. Tha ftyrë, tha din në tonën, veç qitë kaq, që të rësan mama të tjesë, si një kush janë konë edhe. A konë një i vogël, një falë shku që a konë, ishte se i shkon pa rrugë, do ke, pa kabos, do, që kaq ku mujt me. Që ky i shkurti ka qenë? Që ky i shkurti, po dhe, ka qenë qëtu, që mu më ka marrë në pyetje mas pare. Me lesh të kuq? Me lesh të kuq, po. E ftyra, çka do me thonë ftyra? A, vallahi se di. Po thash ta mos e kanë e farë, si farë obsedenimi, atë shpithojnë. Thash veç që aty u bazova në isan, se që të rësan së një rashë në fije. Edhe, ata ka marrë menja, çfarë armë kanë pas, atë që shu? Armë kanë pas automatika, kanë pas vetëm një pityne, ka pas edhe revole. Prej gjuhës që e kam folë. Prej gjuhës, ja, shqip, s'mu ishta se, të ishta mos nuk ka bon të vdile në ish. Po jo, bë, shqip, farke shumë dialekt pastër.